Jemi në kuzhinë tashmë po bëhemi gati për të nisur dy recetat që ka menduar zonja Viola si gjithmonë për anvisat. Mirëmëngjes, po shifja shumë për bërë, se përvisja mendjen çfarë do na sjellësh me gjithë perime. Anvisave i them që çfarë perimesh kanë frigorifer, nga një copë. Le të nxjerrim tavolinë. Për shembull, një qep, një spec të kuq, speci jeshil, një kungull nëse kanë dy, s'ka problem. Cili perim aty u pëlqen më shumë? Po. Ta nxjerrin që të dominojë në Natë, fjala vjen, pëlqen patëllxhani, le të nxjerrim dy patëllxhan, një kungull. Atë jetë më dominuesi. Muam pëlqen kungulli, dy kungull, një patëllxhan. Pak djath që shkrin, 2-3 vezë, bëdhe me dy vezë, po bëdhe me një vezë, hiç mos u mërzitni. 3 kupa të tilla me miell. Po marr si shembull një kupë që mund të llogaritet me një filxhan çaj, mund të llogaritet me një mas të tillë. Masat çfarë të dëshironi ju, mund ta hedhim në një tas. Ku do të hedhim një mas gjalp ose vaj, unë mendoj që ta bëjmë me vaj, për arsye se marrim më pak kalori dhe zgjidhja ime është vaj ulliri, po ju mund të përdorni çfarë vaj të dëshironi ju. Se keni dëshirë dhe nuk jeni kështu me për masat e mia apo të Nikit, bëjni edhe me gjalp. Në çiko morën në gjes, kjo është realitet, kjo është realitet. Atëherë, kemi këtu krem kosi ose salc kosi edhe gjiz pa krip gjithmonë, por un këtu kam atë krem freshër si ajk. Dhe domatet kam vendosur, kisha në frigorifer dhe domate në vaj. Mund t'i heqim farat domates dhe mund të bëjmë vetëm atë tulin në kubik, po domatet me vaj japin shumë shi dhe un kam vendosur që domatet e freskëta t'i vendos sipër feta. Me një fjalë do bëjmë një tartë me perime mix. Në frigorifer kam madje edhe një çik brokoli që më kanë tepruar që dje. Mund t'i hedh edhe pak, s'ka problem. Perime të ndryshme. Të gjitha perimet do të priten në kubik të vegjël, nuk i vendosim dot në feta për arsye nga që do t'i izolojmë sipër me djathin dhe me vezën. Mendoj që nuk na hyn në brenda këto përbërësit e tjerë, se do të jetë në pet. Do të jetë pet, nëse do të ishte direkt në tavë, unë do t'i vendosja me feta. Tani, do ta nisim punën. Në një tas të tillë të madh, do të më ndihmosh çik me prerje? Po, më thuaj me çfarë të merrem. Fillimisht do të merrem me brumin fillimisht. Po, fillimisht me brumin, unë kam zënë brumin, por që për ta konkretizuar, qepën do ta presim kështu në si për sallat. Okej. Në rrath rrath ose gjysmë rrathësh. Po. Tani këtu unë do të hedh 3 masa miell. Një, dy, kjo është shumë pak që ka të pruar, po e lëmë këtu. Bëjmë një gropë në mes. Dhe tani do të hedhë kos, një mas kos, kos lufra. Kemi thënë që kosin dhe një mas kos. Ky brumi bëhet si një brum biskotash, bëhet pak krokant dhe shumë i shishme dhe mund të përdoret, shumë i shishëm dhe mund të përdoret për të gjitha llojet e tartëve që ne po përgatisim. Një mas kos dhe një mas vaj altis. Vaj ulliri. Jo se s'bëhet me vaj tjetër, a? Por, shia është e veçantë kur bëhet me gjalp. Unë dhe gjalp lufra kam në frigorifer, por mendova që ta bëjmë me. S'pas kam zjerë kripë. Anvisat e kanë në dorë, zonja Vjoca. Ne po themi dhe po shpjegojmë se si mund të bëjmë më të shishme. Pastaj, sa i ndyrë mund të ketë ky gatim, ato e kanë në dorë vetë për ta edhur më shumë të paksuar. I hedhëm dhe pak kripë, po, dhe të lutëm i lukë. Ja, kam lukë druri këtu. Tuk e të razuar të shpjegojmë. Sigurisht që do të razoj me dorë, po, fillimisht, dhe risa të marri një qikë brumë. Tjetë pak dhe është momenti që duhet ta punojmë me duar. Perimet mund të bashkohen me njëra tjetra, nuk ka se do t'i vendosim... Jo, do filloj qik me qepën në fillim. Mirë, t'i jeth me njëra tjetra. Ja.
një tartë e kripur, sepse kemi sjell disa lloje tartash. Po. Kjo me perime i buketave me... stilës, që mund të konsumohet me mbushje të ndryshme. Një nga këto mbushjet që po themi është kjo që po them sot. Për ta bërë pjesën e ditës sa më të lehtë për anvisat që mos të mendojnë, mos të ndonjëherë na teprojnë, na tepron frigoriferi, na tepron ndonjëherë ndonjë perim i bëjmë bashk, ja. Siç e shikoni, brumi. Nuk mbeti fare, ëh? Po brumi duhet të rrit. Po patjetër që duhet të rrit. Ja, unë e kam. Sa është më i mirë, besoj. Prandaj kemi bërë një brum tjetër. Zonja Vjosa, si gjithmonë vjen herët. Brumi u bë fiks. E punojmë dhe një çik dhe e lëmë që të pushoj. Pra masat janë 3, mjell, një kos, një yndyrë, që zgjedhja ime ishte vaj altis. Tani unë e kam përgatitur një masë brumi, e kam gati, do të kaloj perimet në tigan me një lugë, dy lugë vaj ulliri, një lugë është e mjaftueshme, për arsye se do të hedhim kremin dhe djathin, sa ato të ulin volumin. Jo më tepër, do ta filloj qepën një çik më shumë dhe pastaj perimet e tjera. Të prera të gjitha në kubik, kështu që edhe patollxhanët edhe kungujt po i bëj njësoj me specat. Këto do të kavurdisem veç e veç, apo do t'i hedhim Jo, vetëm qepa në fillim, pastaj të tjera do të fillojnë, do të hidhen për një herë. Do të hedh shumë pak vaj ulliri, siç thash, kemi përdorim, ja, një lugë. Një lugë, ma dhe kam hedh një gjusë, se kam kaluar një qik, ta mbulojmë edhe këtë. Mjellin, këtë brumin, që mos në zërë kore, dhe brumin mund të arruajmë shumë mirë në frigoriferë. Gjatë javës, nëse ne bëjmë një gatim me brum, mund të arruajmë në, jo në akull, kuptohet, në një ambient të freskët, dhe kemi gati. Sa më shumë perime të ketë, aq më shumë ngjyra do t'i jap tartës. Kështu që ne kemi përzgjedhur disa lloje. Anvisat, nëse kanë akoma më shumë në frigorifer ose nëse dëshirojnë perime të tjera, mund t'i shtojnë sikundër tha edhe zonja Vjollca. Ashtu siç do nxjerrun nga frigoriferi dhe pak brokoli do ja vendos brenda. Çfarë të kemi në shtëpi? I vëm çik kapakun çepës që të zbutet dhe tani, kremin do ta bashkojmë së bashku me vezët. Pa. Shumë faleminderit Niki, shikoj. Më ke ndihmuar shumë. Aq shumë më ke ndihmuar sa nuk do ta arrija unë të nuk do arrija ti bëja. Po s'ka edhe kohë televizive, kështu që më mirë të për kaq kohë punojmë bashkë. Edhe unë mësoj më mirë recetën. Shiko, ndo njëri që nuk e shion qepën, mund më stavër në qepën, në? Por, unë mendoj që qepa ke perimet, jep shumë shie, perimet do të bënd si të pjekura, nuk do të thahen sipër, për arsye se ne do t'i thash izolojmë, do t'i granitojmë me pjesën e djathit dhe të kremit. Ja, qepa, ma dje po t'alëm dhe në qik, do t'filojt në marri në gjyrë, i hedhim dhe perimet e tjere, i vendosim kapakun. Patollxhani nuk e futëm në ujë, se çuditërisht patollxhanët tani janë shumë të ëmbël. Janë freskët edhe. Dhe gatuhet i çik më shpejt se gjithë përbërësit e tjerë. Ja. Petën e bëjmë sipas dëshirës. Nëse dëshironi të trash, mund të vendosim çik më shumë miell. Nëse mirë është sa më të hollë,
përsëri që ne të konsumojmë sa më shumë perime. Perime, pra të dominojnë perime. Dhe kjo recetë nuk ka nevojë as për bukë, as për gjë. Absolutisht. Por sigurisht për një gotë kosë. Ja, e kemi mbytyrë një gotë kosë. Do të shijoj akoma dhe më mirë. Të trashë, qoftë më të hollë. Siç e shikoni, volumi i të gjitha perimeve. Edhe domatet bashkë me këto perime do hidhen? Po, dhe ato domatet e pjekura të thata dhe në vaj. Ne të hidhim. Japim një shije pak si majhoshe. Mjaft kemi perime, madje kemi goxha perime. Shikon nga një spec, kjo është pjesa në fund fare që do ta hedhim. Tani në një tas ta marrim. Okej. Këtu do të trazojmë vezët. Ja, me këtë deri. Do t'jenë vezët e plota, edhe e bardha, edhe e verdha. Me këtë kremin. Perime do të rinë të ashtë të buta. Shumë fare pak majdanos do t'a grimën, këte nga gjethet. Shumë imët, shumë. Ja, këte nga gjethet, pak gjethet. Dhe i kemi gati këto të gjitha. E ullim pak temperaturën. Dhe temperaturën e sobës e kemi ndezur në 200 gradë. E ulla këto. Vetëm të zbutem. Tani shumë mirë. Do të presim pak domatet. Ato do t'i vendosë, po, do t'i vendosë në fund fare. Edhe domatet qërshit, voglat? E lash më tepër si pun dekori, po me t'parë e me t'bërë. Mund t'ja hedhë, mund mos t'ja hedhë. Ja, nuk i kemi hedhur kripë perimeve. Po, si kemi hedhur kripën akoma. Këto dy t'jenë pak të kripëra. Kanë kripë këto domatet? Pa tjetër që kanë një qikë. Tani ja hedhim të gjitha këtu brënda. I edhim dhe pak kryp. Pak piper. I trazojmë dhe njëherë dhe i fikim fare. Ka që duhem perimet të gatuen, për arsye se do të kalojnë 30 minuta në furë. Po. Në kur, bashkë me përbërësit e tjerë, ja. Ishte tigani, po thuaj se imbushur mbi gjysmën. Dhe tani, ullën komplet, me qepë dhe me të tëra perime. E largojmë nga zjarin, dhe lëmë këtu. Me brumin që është përgatitur më herët, e cili ka ardhur dhe është... E largojmë tani të gjitha këto. Po, të epti në të aluejmë me vaj? Jo, nuk është nevoja fare. Para që kjo është një tepsi balte. Dhe e dyta që është brumi, ka mjaftushëm, yndyrë dhe nuk është nevoja. Do të hapim thjesht me dorë, duke krijuar atë murin anash. Ja, këtu të angrejmë që edhe kur t'hidhet pjesa e lëngshme... Të mos depërtoj në tepsi. Po. Tepsin mund shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Mund t'a zgjidhni si pas dëshirës tepsin. Nëse tepsia është më e vogël, ju do të bëni pak brumë. Nëse tepsia është me madhe, sigurisht do të shtoni masat. Ja, shumë e thjeshtë. Heqë edhe madhin atyre pizzave, që nga shijojnë nga i shumë. Kam një loj pizze me perime. Këtu, ja kështu. Me qënë se është forma e tepsis.
Po, po, brumi nuk është si i picave. Brumi është hudro. I hedhim dot perimet pas publicitetit, është momenti që të shkëputemi dhe pastaj i lëm dhe një periudhë kohë të qetësohen, por të vazhduar më tej ka një publicitet shumë të shkurtër. Ja, ku rikthyem shumë shpejt, ne po vazhdojmë me tartën me perime, do t'ua lexojmë përbërësi vetëm pas pak. Procedurën besoj se e ndoqët, për gjitha anvisat që kanë ndjekur transmetimin që në fillim të saj, zonja Lufta ka shtruar vetëm brumin, u pritëm që vetëm të kam hapur brumin, perimet. E kam ngjeshur një çik, kështu që dhe mos më mblidhet brumi në mes, e kam niveluar që të jetë gjithmonë njësoj. Dhe tani të gjithë përbërësit që gatova, do t'i hedh këtu. Ja. I hap mirë. Thjeshta janë zbutur pak perimet. Është e dukshme, është e dukshme që janë zbutur. Sikur që të duket. Ja. Është madje duken. Nëse do të ishin këto të freskëta, do ishte me majë këtu gjithçka. Dhe i nivelojmë mirë, duke i hapur dhe nga anët. Dhe tani do të hedh pak fare djath një herë fillimisht. Është ajo pjesa që thash do ta izolojmë pjesën e sipërme, që perimet të na mbeten të buta, jo kështu kërce. E keni parasysh kur ham ndonjëherë picë me perime që ato janë tharë sipër? Ose janë djegur, ka raste. Bravo. Janë nxirr. Në këtë rast do të jetë shija akoma dhe më e mirë. Shumë fare pak krip këtu, sepse ajo salsa e kosit kremi nuk ka krip. E hapim në të gjithë si përfaqen e tavës. Marim atë papëllë, do shta në ndimon për ta përhapur më mirë, po domate do t'i vendosim në fillim në fund fare? Në fund fare. Edhe të gjithë përbërësit e tabelës tonë janë shfrytëzuar tashmë në këtë tartë. I hapim, ja kështu. Për sëri do të vendosim djath, mund t'ja këshim hedhur dhe brënda, dhe do lëmë si për vetëm domatet që, dhe nëse piqen, ka në shijet veçantë. Po, edhe janë më të lëngshme, kështu që durojnë më shumë temperaturën, si sa ndaj dhe ne, kam përshtypje zonjave se nuk i hodhëm në tigan domatet, që ti kishim gjithë nxehtësinë ta merrni në furë. Për shijun kam vendosur ato domatet e thata. Ta presim dhe një qikë këtë, se është shumë... Pak me trashtet tjera. E trasht, po. Ndërko, në menun tonë janë shënuar përbërësit e tartës me perime. Do doja që t'u lexoja anvisave. Janë gati 250 gram miell, fiks që përdorëm për brumin, 150 gram kos, 100 gram gjalp ose vaj, një kokër qep, një patëllxhan, një kungull, majdanoz, një spec të kuq, 2 kokra domate, 3 kokra vez, 100 gram djath kaçkaval dhe 100 ml krem kosi. Këta përbërës janë kryesisht pra për këtë tartë, por që nëse ju keni perime të tjera, mund t'i shfrytëzoni perime të ndryshme, ndërsa pjesa e djathit kaçkaval është për të mbuluar tartën nga sipër, teksa perimet shtrohen. Vezët edhe ajka do t'jen, kremit i kosi do t'jen për ta mbuluar sërisht pasi kemi hedhur perimet, kështu që e ndoqët procedurën, ishte shumë e thjeshtë. Besoj se do ta gatuani dhe ju anvisa në shtëpi tuaja. Do të vendoset në furrë në temperaturën 200 gradë për 25-30 minuta. Po e vendosim në furrë, ndërkohë përpara se ne të kalojmë në pjesën e dytë, sepse pasi kalojmë në pjesën e dytë bëjmë një lloj shkëputje, do doja që zonja Vjollca më thejë që do doja të nisnim se recetën tjetër, sepse ka një procedur të tillë pune. Po, unë do të bëj një buding. Po, e përmendim se çfarë recetë është. Në këtë pjesë kam shtrydhur lëngun e portokallit. E kam këtu. 500 ml lëng portokalli dhe do ta kulloj nga ato fijet që ka. Lëng portokalli vërtet, ë? Sepse... Portokall të shtrydhur. Po. Qëfar është kërrecet, është një mbëlsirë? Po, mbëlsirë. Me portokall. Nuk do të bëjmë budingun me, si që zakonisht të bëjmë me qumësh. Po. Por, do të bëjmë me lëngë portokalli. Po. Do bëjmë një kombinim me salcë kosi, me krem, me bajame. Bajame. Të pera. Mund të edhe, nejse, i bëjmë direkt atë karamelizimin e bajameve. Okej. Dhe me kajsi që zakonisht tani janë në treg, por kjo është një mbëlsirë që mund të përdoret
edhe në dimër, në basë të kajsit mund t'i gjejmë të konservuara. Të konservuara në komposta. Pra, këtë pjesën e fijeve të portokalli, duhet t'a largojmë të lutëm e pëqikate. E kullojmë. Dhe këtu do të hedhë vetëm budingun, do të avendosë në zjarë dhe të abëj një buding. Po, sepse qëllimi ishte që ky kremi, pra budingu që do të përftojsh, do të ishte i ftohtë në pjesën të edhe. Ndaj dhe ne do të avendosim në këtë pjesë, pra për të dhënë atë kremin e dur, e edhim budingun dhe ne do të shkëputemi, sepse në tabelën tonë do të shënojmë përbërësit e recetës së dytë, pra të kësaj e mbëlsire që ne nisëm shumë pak. Kemi thënë vetëm pak për bërës, sërish do t'i përmëndim në pjesën tjetër, edhe procedurën e punës përgatitje në t'a shikhni në pjesën e dytë. Dhe tani do t'a vendosim në zjarë. Këtë veprim kemi bërë në pjesën e parë, pra kemi vendosur budingun, pluhurin, me lëngun e portokallit. Ju endoj që zonjë vjollë, se akulloj në të sitën, për te që gjitha këto fjet pasi është shtrydhur portokallin. Ne do të shkëputemi, është momenti i publicitetit të radhës, do të jeni dhe me kolegen Isida Tufa, do të rikthehemi shumë shpejt në pjesën e dytë, në ndiqni për të dyja recetat. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të gatimit. Zonja Vjollca është duke punuar për ëmbëlsirën që ne e premtuam që në pjesën e parë. Ka përfunduar edicioni i lajmeve, zonja Vjollca, ne. Vazhdojmë tashmë me... I themi ambisave që këtu kemi bërë krem me lëng portokalli, duke shtrydhur portokalla, duke marrë 500 ml lëng portokalli, duke hedhur një pako... Nga budink. Budink vanilje, se duhet jeti bardhë, që të ruajmë gjyrën. E provoni për sheqer, nëse dëshëroni, unë i hodhë dhe një lukë sheqer, ju nëse e doni më të ëmbël, mund t'i hidhni për sëri. Dhe i kam hedhur aty për arsye se kur unë të vazhdoj me përbërësit e tjerë, masa e kremit duhet jetë e ftohtë. Pa. Ja, e hedhim dhe një masë tjetër dhe e lëmë. Është kjo ëmbëlsirë që ne kemi shënuar përbërësit tashmë në menu me kajsinë e portokallit. Po, shumë e thjeshtë. Kajsit kanë dalë, thash mund të përdoret kjo ëmbëlsirë dhe në dimër, për arsye se mund të përdorim kajsit që janë të konservuara në komposto. Kemi 200 ml pana, kemi salc kosi, lufra, kemi dhe ajk, nuk da përdorim të gjithë. Këtu në basi e rahëm panën, e bëjmë marenë këtë fort, njësoj si veza e bardhë, ajo tjetë bërë e fort të mamë. E provojmë, po, mirë është. E të vazhdojmë, vazhdojmë e dorën. Ndërkohë kemi shumë pak fare gjallë. Ja, mund të shikni në kamera. Një lukë kafeje të vogël, me gjallë. Do të hedhim në një... Mjafton. Do të hedhim në një tigan. Gjallpin. Do të hedhim këtu edhe pak sheqer. Dhe do të karamelizojmë bajamet feta që kemi në tavolin. Pra, pak a shumë këtë janë përbërësi, ndërkohë ne mund të fokusojmë pak menun për ti memorizuar ambisa dhe mund të shënojnë ndërkohë edhe në blokun e tyre të shënimeve të gjithë recetave që kanë në shpinë e tyre. Ne do të vazhdojmë me procedurën. Po, tani... Janë disa procedurat të cilat duhet ndjekur hap pasati. Po, këtu ke tasi ku unë kam salcën e kosit, do të hedhë një lukë lëng limoni. Lëng limoni ishte këtë, po. Do t'i trazojmë bashkë të gjitha. Me lëngun e limonit, do të hedhim këtu dhe pak ajk. Ja, e hedhim dhe ajkën, jo të gjitha, edhe pak, mjaftushëm. E largojmë. Dhe këtë mas e trazojmë së bashku me panën. Lëngu i limonit, i hedhim shumë fare pak, sheqer vanilje dhe sheqer. Njën të përzira bashkë. Pana ka sheqer mjaftushëm, kështu që nuk është nevoja që të përdorim shumë sheqer. Dhe... Këtu gjallpi ka shkrirë. Këtu gjallpi do të hedhësh komplet sheqerin tjetër. E lëmë që të bëhet në një ngjyrë të verdhë. Duke e të razuar pak? Apo të lëmë të marri këtë ngjyrë? Patitë që do të razuar, në momenti që të zverdhet, dhe do të hedhim fetat e bajamës. Fetat e bajameve, po. Ja.
Tani e hedhim të gjithë masën, e bashkojmë së bashku. Në rregull, bajamet i hedhim, ne i kemi marrë nga beraj, kemi këndin ton të frutave të thata, ku marrim të gjitha llojet që na duhen për gatimet në tryezën ton. Kemi zgjedhur bajame sepse e tillë është receta e sotme, por nga beraj mund të ketë lloj-lloj frutash të thata, mund të ketë kombinime të ndryshme që ju vinë në ndihmë vetëm për koktejlet që mund të organizoni në shtëpitë tuaja, por sigurisht edhe në gatime ëmbëlsira, sallata të ndryshme e të tjera e të tjera. Në menun ton të cilën e kemi të shënuar. Këtu kemi disa gjethe mendërse, të vogla fare, kemi marrë vetëm majat për dekor. Tani, Niki, do të më ndihmosh, vetëm një kajsi nuk do të ma presësh, të tjerat mund të më presësh në kubikë. Do të heqë bërthama dhe do të pritë në kubikë. Tu, është momenti të hidhen bajamet? Jo, do dhe pak. Do të zverë dhe të ahua më shumë. Duhet të shkri komplet sheqeri. Pra, në momentin që të zverdhet, ma di të kaloj qik më shumë se ngjyra e verdh, ne do të hedhim bajamet dhe do t'i karamelizojmë. Më pas, do t'i hedhim në një letër guzhine. Ku do t'i lëmë që të na ftohen dhe mund t'i thërmojmë më kollaj në një letër guzhine. Ja, tani është momenti që të hedhim dhe bajamet. Bën shumë të shishme, përveç shije si japin dhe një aromë shumë të këndshme. Recetës, do të hidhen edhe brënda, edhe sipër. Tani është momenti që mund të kaloj në gjyra të na erësohet, prandaj e ngrejmë këshu pak lartë tiganin dhe e fikim zjarin. I trazojmë vazhdimisht. Ka ishtë të më të haduan këtë vëjnë dhe ca, po t'i bëjmë të vogla? Ja, të vogla, s'ka problem. Kisha një gëshërë këtu, Niki, ku ma le gëshërë? Kësirtari. Kësirtari, ja. Ne kemi përgatitur diçka edhe diçka tjetër më parë me këtë lloj karamelizimi, po pa bajame ka qenë era e parë. Po, ja i hedhim kështu. I hapim që të ftohen sa më shpejt. Këto janë gjëra për shembull, kjo pjesë duhet ishte bërë ndoshta kur ishim në pushim, po nuk kishte kuptim që unë të gjitha ti bëja veç e pastaj ti montoja. Prandaj më desh që ta bëj në momentin e kur jemi tani në transmetim. Kështu ne mund të veprojmë edhe me arrat, edhe arrat nëse dëshirojmë, ti karamelizojmë, mund të bëjmë. Po, shumë mirë. Tani do të marrim një xhep pasticërie. Vazhdoni ti aty. E ndihmon mami. Në ki vjerën, kur e kënë shpi? Ua, me të kujtojë mund, ha? U kujtojë është gjithmonë. Në njërë dhe ata më ndimojnë mua. Po, unë bëjë si kur di më shumë, nga i që mësoj këtu receta dhe këto receta të janë të reja. Pa, to s'ka nevoj për receta tona, se... Për janë të receta të reja, ta një të jemi të sinqerë, që jo të gjitha në visat i din, për shumë. Dhe mund t'jemi dhe me letra, ose me internet me vete, duke hapur të balkanuevi, duke shënuar ato për bërësit dhe duke gatuar ndërko. Ja, është një recetë shumë e thjeshtë. Ma dje, ndo njërë nga ju që mund të mos të dëshiroj të apërdori panën, mund të alërë vetëm ke kremi dhe ke salca e kosit, edhe për sëri është e shishme. Nuk do të avendohës. Nuk i ndryshon shiena, po... E, i ndryshon pak shia, po prapë është e pranushme. Për ndo njërin që tani bëjt fjallë, që ne do të hamë mbëlsirë, këto akoma do të jenë më të ftohta. Pse do të jenë më të ftohta? Sepse gjithë lezeti është që kjo pisa e brondshme që ne do t'i hedhim, qoftë bajamet, qoftë kajsit, të mbeten aty duke qënë e nxejtë, ato fillojnë bjen dhe trazohen së bashku dhe nuk na jep pamjen e duhur që ka unë dëshiroj dhe si e përfituroj unë. Edhe këto duan që të ftohen në koma. Duhet të ftohen se në moment që ftohen nuk rinë bashk, një afton që t'i rudhim kështu dhe ato
fillojnë e shkërmoqen akoma më shumë. Ma dje mund t'i vendosim qik në frigorifer. Do të më ndimojë shumë. Pak minuta. Vendosi pak minuta në frigorifer. Sepse është pjesë për bërëse, që unë dojtë a vendosë tani në fillim. Tani në fillim unë dojtë vendosë dica nga ato grimcët e bajames, pasaj dojtë vendosë kajsit. Kajsit. Pastaj, po, që t'i lezoj dhe njërë për bërësit, me radhë, t'i përmbledhi mire mirë, sepse kemi dhe tartën që kemi vendosur në furë, besoj se do jetë momenti duhur, kur ne ta kemi përfunduar ëmbëlsirën, për ta servirur dhe tartën me perime që gatuam në pjesën e parë. Ndërsa për bërësit e ëmbëlsirës me kajsi dhe portokalli janë këto, mund t'i shënoni, thash që t'i lezojmë disa erë në mënyrë që t'i fiksoni dhe t'i gatuani, një pako budink vanilje, 500 ml lëngë portokalli, 200 ml pana ëmbëlsire, 250 g saltë skosi, 150 g ajk, 80 g sheqer, një lukë gjelle lëngë limoni, një 6 kajsi dhe 120 g bajame, plus edhe gjalpin, cilën këto karamelizojnë bashkë me sheqerin dhe mplurin e vaniljes së bashku, dhe i sa ato të gurtësohen, sepse është pjesa e parë që do t'idhet me njëherë pas kremit që është përgatitur. Ju kujtojmë që fillimisht bëhet ky kremi me lëngun e portokallit dhe me plurin e budingut. Lëngë portokalli, plur budingu. Në zjarë. Është shumë e rëndësishme që ne ta kullojmë atë lëngun e portokallit. Keqim ato fijet. Keqim fijet, që ajo të dali kristale pastër, mos jetë këshu me grimca të ndryshme. Dhe unë i kam vendosur vetëm një lukë sheqer. Ju nëse dëshëroni, mund të hidhni dy lukë. Po unë mendoj që është mjaftushëm. Që është preferenca. Dhe kajsit kanë pak atë, dhe pse janë të ëmbla, në këtë moment janë pak të thartë. Dhe nëse janë të konservuara, sigurisht kanë pjesën e thartirës. Dhe shia po thuaj se është njëjtë, vetëm ndryshojnë aromat. Gjë që të jep një kënaqësi gjatë kohës që e shijojmë. I nxjerrim përsëri ato, do t'i vendosim më shumë siç janë. Mund t'i hedhim dhe një sy tartës, i hedh një sy zonja Violca, është skuqur, ka marrë një ngjyrë të qërendë. Kështu që ne edhe pak minuta, edhe 5 minuta është gati. Duket edhe në ekran shumë bukur, kështu që ne është momenti që ti servirim paralelisht ndoshta. Ha? Po, mjaftor. Tani mjafton që ti thërmojmë kështu. Duan akoma, duan, po ne do t'i marrim, do t'i thërmojmë kështu vetë me dorë tani u pa punë. Ato thërmohen shumë bukur dhe madje... E rëndësishme është që ato qëndrojnë sipër, ato po qëndrojnë, kështu që nuk depërtojnë poshtë. Thërmohen bëjnë në grimca të vogla dhe japin shumë shije kur trazohen së bashku, por duket dhe nga dekori, sigurisht që duket akoma më bukur. Vjen aromë shumë e mirë, kur këto piqen... Nuk mund të hash? Po, faleminderit. Edhe këshu të gatuajmë vetë, nëse i kanë qefë. I gatuajmë edhe këshu i gatuajmë. Si i bëmë tonë e pak sheqer, pak gjalpë, bajamet, merajë. Shumë fare pak gjalpë, tani kemi gjepin e pasticëris. Jo, do t'i vendosim pak. Kajsi. Mjaftushëm beso janë, tani kam betur gjithë masa që kemi edhu të gjepi të pasticëris. Kemi dhe këtu. Ka përqyshu me shishme dhe kjo... Pjesa e karamelizimit ka qenë shumë e nevojshme. Nuk e di për shijen tjetër, po kjo që nga shumë e shijshme, zonja Violca. Edhe më këshu këtu dhe e zbukurojmë pastaj pjesën tjetër, që mos vonohemi. Ja. Kemi përfunduar me pjesën për sëri, embulimit. Do të hedhim bajame të karamelizuara, që i kemi, ja, këto duhet jenë në grimca shumë, shumë të vogla një të. Nështë ta i shtypim këshu të letra?
Marim këtë nga fundi. Sa të shishme u boka në këto bajamet, shumë të mira. Kjo në të mira të mbaju. Ta marim të taktun ty. Ndërkot, dhe sa të i mbaron këto, unë të nëzirë tartën. Po, pa të kemi mbi tryez. Ja. Ja. I duhesh e 20-25 minuta, tham në pjesën e parë, kam mjaftuar minutazhi për t'u pjekur. Një tartë shumë e bukur, ku ta vendosim? Ja. Marrim një dras tjetër? Ja, ja, më fal në kjo. E largojmë këta. A, visa që në kanë ndjekur në pjesën e parë, kanë mësuar dhe se si e gatuam tartën me lloj-lloj perimesh, brumin që zuri zonja Vjollca dhe që shpjegoi gramaturën përkatëse me përbërësi se si mund të ishte një brum i mirë, të jeti butë pra që duhet qëndronte pak, brumi Teuta, nga mielli Teuta. Mielli Teuta, po është një miell që tha universale, mund ta përdorim për ëmbëlsira, për çfarë të dëshironi. E pashë te lakrori që hapa, si hapesh një pedut, kështu që bravo. E kam provuar vetë kur e provon, ditë do të shpjegon pa frikën visave. Ja, edhe ëmbëlsira, sa të bukura do dilnin këto bajamet e karamelizuara, nëse ne do t'i kishim bërë. Unë jam shumë e kënaqur, po shumë e kënaqur që mbeti goxha nga ato, sepse pëlqen shumë. Edhe tarta është bërë shkëlqyshëm, ëh? Është një pikë mirë. Pjek, ja, shikoj, duket këtu. I kem anvisave. Ja, ja, se fshim këtu. Duket, ja, shiko. Që del nga ambicia. Dhe anvisat e shohin që është pjekur shkëlqyshëm. Unë kam frikë ta servirim se nga që është e nxehtë. Ja, ja, duket që në ngjyrë që është pjekur. Mirë, mirë. Po të pëlqeu të zonja Vjollca, ne jemi gati t'i sulemi. Po, mu më pëlqejnë, edhe t'i bëj keq, më pëlqejnë, po unë shiko. Latifi, vazhdojmë. Me Tedin edhe me Enea. Me Tedin dhe me Enea. Ne do t'i shiojmë, ka që jemi këtu për të gjitha këto gatime, të shishme. Me këtë presin që ti shiojnë gatime tona. Të lumë shinduart. Faleminderit që na e ke sjell të dyja receta dhe që e shndërron këtë pjesë e gatimit në pjesën më të ndjekur edhe më të shishme të programit, sepse ne provojmë gatime vërtet të mrekullueshme. Nuk kemi fjalë me si tua shprehim anvisave, se si gatuhet dhe sa shishëm dhe sa shëndetshëm gatuhet këtu nga zonja Vjollca. Po ti nuk e di që dierë, se kështu që ti nuk e di që disa nga këto receta unë i marr nëpërmjet anvisave dhe i falenderoj në kafe, kudo që shkoj, blej bukë, kudo që shkoj në supermarket. Ato më sugjerojnë dhe më tregojnë dhe më japin receta nga eksperienca e tyre, diku shtojmë, diku paksojmë diçka. Shumë faleminderit të gjitha, unë sjell këtu zërin tuaj. Dhe një zë të tillë do ta marrim nesër, sepse nesër është e njëjtë dhe sigurisht vjen anvisa jone radhës, është jo nga Tirana, diku larg, po do të na sjellë një recetë fantastike, kështu që na ndiqni edhe nesër në mëngjes në orën 9, do të kemi një anvisë që ka telefonuar dhe është pjesë e emisionit ton, për të mësuar dhe prej saj recetat që ajo ka menduar të ndajë me publikun dhe me anvisat e tjera. Të falenderoj edhe një herë zonja Vjollca, këtu kemi përfunduar me gatimin, do të përshëndetemi, ju kujtoj si gjithmonë në fund që të gjitha recetat i lexoni edhe në balkanweb.com, mos harroni të klikoni sepse aty hidhen çdo ditë recetat tona bashkë me videot e gatimit, bashkë me videot e bisedave që zhvillohen në vilën tonë. Ju përshëndesim, faleminderit që na keni ndjekur. Mirupafshim.